dhe u rikthyen përsëri bashku me pjesën e fundit duke pasur edhe sot mysafirët e fundit për emisionin për ditën mbar në 30 minutëshin e fundit. Sigurisht sot do e kemi në studion e Xhmije Kamberi, Agjencia për mbrojtjen e mjedisit, Lulzim Demaj, si dhe Valmir Gashi, hulumtues dhe fotograf që të dytë, ku do flasim që javën që vjen shënohet dita ndërkombëtare e shpendëve shtektar. Dhe do flasim për gjendjen si e kemi në Kosovë, si dhe që do të bëhet ekspozita javën që vjen. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Mirëserdhë. Përshëndetje, mirë se vjen. Po shkojmë njëherë te gjendja. Po flasim po me zonin e Xhmije, si e kemi gjendjen në Kosovë. Faleminderit për ftesën. Unë dëshiroj fillimisht me përshëndet krejt stafin e radio televizionit 21 dhe shikues të juaj natyrisht. Do doja me fillu me atë çfarë vërtit është realitet në vendin tonë. Ne si vend me si përfaqe jo shumë të madhe jemi me faqe që kemi një biodiversitet jashtëzakonisht të pasur. Mendoj në aspektin floristik dhe faunistik dhe natyrisht në kuptimin e ornit të faunës apo shpezve si quhet në shkencë. Do me thonë, sot në këtë ku, në të cilin aktualisht jemi, do të thotë, jemi shumë të lumtur të bisedojmë për këtë temë shumë të qelluar të cilën ju e keni zgjedhur. Vendi ynë do të thotë, fal kushteve klimatike, ekspozicionit gjeografik, ka një biodiversitet shumë të pasur. Në bazë të hulumtimeve që ekspertet në kanë bërë në teren deri tash, do të të janë një numër shumë i madh i shpezve për të cilat aktualisht dihet, por shikusi tonë duhet të adin që e rëndësishmja për shkak të kësaj mrekullie që kemi këto, do të tësh që duhet vazhdojnë hulumtimet për arsye se gjatë asaj kohë natyrisht që do të hasim edhe në loje tjera të cilat deri tash nuk janë zbuluar. Po në ekspozitën që do të hapet në Prizren, javën që vjen, sa jeni duke bashkëpunuar me ta për shpendet në Prizren? Instituti Natyres është institucion qëndror për gjecë për biodiversitetin dhe në këtë kuptim ne bashkëpunuj me të gjitha institucionet, jo vetëm ato të nivellit qëndror, por edhe institucionet tjera që janë në nivell lokal dhe natyresht me organizatat jo qeveritare dhe të gjithë ekspertit universitetin e institucionet tjera. Ne natyresht që kemi bashkëpunim edhe me organizatën e cila funksionon në Prizren, e cila meret me këtë problematik dhe me organizatat tjera natyresht. Sigurisht këthejemi tek ekspozita. Tek ekspozita, në cilë pjesë është bëllë dhe fotografit. Cilat kofshë, po mene cilat lejtë shpezve kemi post ekspozuara? Me ekspozitën e cilat do të hapët me 5-9 tur në Prizren, në kodër të organizatës Wildlife Albanian Photographers, do të ekspozohen rrëthë 30 fotografi. A ka lojë lëshma, apo janë... Janë lojë të ndryshme, bikon muj me cekë se silën rrëth 26 loje, të ndryshme të shpendve migruse, kondo është anë mesin e tyre ndo njën jo migrus, por shumica nga to janë shpend migruse. Sigurisht edhe ndryshimi i klimës ka bërë që shumica e shpendve shtektar të ikin nga rajoni jonë, duke mos qëndruar dhe duke mos vazhduar jetën këndej. Sa ka ndikuar kjo? Po, mund të themi që ornitofauna dhe të tështë indikatorë i mjedisit, janë lajmëtar të parë dhe të tëtë që tregojnë ndryshimet e klimës, nëse disa loje nuk mund të zhvillojnë aktivitetit e tyre në habitatet ku mbizotron një klimë eftat, atër ata natyrisht që migrojnë. Mund vjen mirë që jemi këtu bashkë me dy ekspertët cilët punojnë në këtë fush direkt, dhe natyrisht edhe të pas parasysh edhe ekspertet tjerë si që përmend edhe më heret cilët janë të angazhuar direkt në këtë fush, do të të natyrisht që informatë atë janë shumë të konkretizuar në lidhe me këtë qështje. Do doja këtu me shtu që Instituti Natyres, si që përmendë më herët, është përgjegjës për biodiversitetin, për monitorimin, ruajtjen dhe promovimin e ti. Ne në planin ton të punës kemi, do më thanë, monitorimin që bëjmë në përmes
në përmes të vizitave monitoruse që zhvillohen nga stafi institutit në bazat të regullta gjatë vitit, sepse këtë na obligon ligje dhe kjo është detyre jonan të tëtë, të bëj monitorimin qoftë në aspektin floristik edhe në aspektin faunistik. E përmenda dhe mare që kemi bashkëpunim të mirë me organizatat ndryshme, kemi një bazë të dhënave cila natyrisht që duhet plotësuar dhe duhet kompletuar, për arsye se, si që dini të gjithë, ne kemi përveç obligimeve do të për informimin e publikut këtu në vendin e të cilin jetojmë, kemi obligim në plotësimin e normave dhe standardeve evropiane si një shtet i ri i parantarësimit dhe një ditë natyrisht që do të na vijë një kërkesë neve si institucione dhe të gjithve të cilët jetojmë në këtë vend të pasur natyrisht që përmendet më herët dhe prandaj ne po përpiqemi që çdo ditë më tepër ta ngrisim bashkëpunimin me ekspertët të cilët janë direkt në fush, punojnë në këto çështje dhe në çështje tjera pa dallim, në mënyrë që kur të vijë koha në plotësimin e standardeve, në plotësimin e të gjitha rregullave që thashë që shumë shpejt do të na vijnë si obligim nga Bashkimi Evropian të jemi të gatshëm. Kthehemi pak tek Valmiri. Hulumtues dhe fotograf në njëjtën kohë. Na trego pak më shumë si lindi ideja të jesh fotograf i shpendëve shtektore. Apo edhe në përgjithësi? Faleminderit. Jo, i shpendëve në përgjithësi, jo vetëm atë shtektore. Unë kam qenë qysh se i vogël, si pasionant dhe dashamirë e natyrës. Dhe kjo dëshiri ndaj natyrës tu këtë 5 vitet e fundit ka fillu më shfaq më shumë edhe me sigurimin e mjeteve profesionale për fotografim. Dhe sërstat i kësaj, pastaj kam fillu që fotografimin fillimisht të disto shpenzëve me bo me telefon, pastaj me aparat profesional. Dhe nga kjo përndërlidhe me zorin e zhmija që tha ma herët, jam befasu edhe vetë me lojët të cilat unë dhe kolegët e mi për i fotografojmë dhe me tash në Kosovë, për të cilat ndoshta në të kaluar një orë që kemi mendu që ndoshta gjendën të këni, por vetëmi kemi pa në për televizion e shembol në për vise tropikale, shpenz ose ekuatorialit e tjera. Sot mundëm me thanë që kemi një numër të matë të shpenzën në Kosovë që ndoshta mund të shkoj përmi 250 të tjilë, përfshirë ato rezidente, shtektare, dimë rusë dhe kalimtare. Shembol konkret, po përmendi, unë jam prej fshoti dhe nësë komunës Raveci dhe vetëm në zorën kadastrale të fshoti, në këto gati 4 vitit e funde kam fotografu 104 lojët të shpenzëve. Prej tyre rrëth 4 pension shtektore, 40 rezidente, pjesa tjetër dimruse dhe kalimtare. Dhe jo vetëm aty, mirë po biodiversitet madhë, që është argumentu i shpenzëve në për Kosovë, edhe nga fotografe tjerë, sidomos nga rajoni Kamenicës, ku e kemi fotografin Arjen Mavriqi, pas në Besnik Jakupin, këne ka ona e Prishtinës e kemi Lulin që ka bo një shumë punë të madhe me argumentimin e shumë dojët veçanta, pas taj Albertin, ka ona Prezrenit, Liridon Shalën, për shembol, për mes edhe ndimës që e kënë bon dhe fotografe tjerë nga Ujërqëja që është e finë që atje, paru edhe ka ona PS për shembol që e kemi Granitin, Gresa Berishën e të tjerë. E bona një përmledhe këtyre fotografëm, ku kaj fale për të tjerë, ndështë që nuk i përmledha, vetëm e të regu që të gjithë se bashku, me pak angazhim dhe me mjetë ndoshta, jo ndoshta dhe shumë profesionale nëso në duhen, e për të cilat besoj që ndoshta dhe shtetit do duhi pak të nëndimon të, kemi arrit që me argumentu një biodiversitet të madhë që egziston Kosovë, i cilion është falë kushteve natërorit të cilat i kemi këtu, do të ishte edhe maj madhë si kur të mos ishte ndikimi i njeri ju, si do mos gjuhetia, e cila nuk po ndikon vetëm të gjitorët, po normal edhe të këshpenzët e kështu. Të gjithë këta fotograf, a merë një pjesë qdo herë në ekspozitat e cilat aranzhohen këtu në Kosovë, apo edhe në ndonjë vend tjetër? Thëmë të ndrejton në edhe si pjesë e Wildlife Albania Photographers, kështu me fotografi ka marë pjesë në për diso ekspozita, jashtë vendit, jo. Mjë po fotografët tjetë e cilat edhe jënë përkushtu ma shumë për ekspozita, përpëshirën edhe Lulin, Arjonin të tjerët, pa tjetër që jo vetëm Kosovë, mirë po edhe jashtë vendit, si do mazë Shqipëri, kanë mbajt dhe kanë organizu, edhe ka qenë pjesë martë në ato ekspozita. Sigurisht, kur këthejemi pak të Lulit, tek ekspozita radhës, sa do të marrin pjesë në këtë ekspozit? Nga të rego pak më shumë fotografë që do t'jenë pjesë e kësaj ekspozite.
Po, si që cika dhe më herët, në ekspozitin e radhës në prezent kushtuar shpendve shtektare, do të marrin pjesë rreth 30 fotograf, me 30 fotografi të ndryshme, cilat janë të fokusuar ose të fotografuar në pjesë të ndryshme të trojeve shqipfullse, më thonë të trojeve komptare. Do të kemi edhe nga qytetet tjera, shtetet tjera fotograf? Po, do të kemi pjesë marrëse nga Shqipëria, nga Macedonia, nga Mali i Zi, natyrisht nga Kosova, po kemi edhe jashtë troje shqiptare si nga Zvicra, Amerika, Italia dhe kështu me radhë. Në cilën pjesë është më bukur dhe kemi shpend shtektar, jo vetëm shtektar që keni bërë fotografit, thëmë drejten, ose ako vendet faktume që duhet ekspozonë ose... Se cili habitat i ka për shumë llojet e veçanta, qoftë ato rezidentë shtektarët e tjera, në basë të një kushteve natyrore, lartësisë mbidetare, pastaj klimës dhe bimësisë, e kështu me radhë. Edhe normal që tash një pjesë e madhe aty ndoshta mund t'i gjejmë në për tërë territorin, po ka të tjera të veçanta që ndoshta kanë gjetë habitatin e vetin për shtat, ndoshta vetëm në një zonë. E tash, po pas që unë shumë shpenës kam fotografu dhe që dëshmën se ka shumë shpenës ka ona ime, ka në Drenia, shumë shpenës do menin fotografu dhe ka ona në Mëravës, ka Kamenica, pas taj këtë pjesën ka Prishtina që përmenë nga Luli, Albertit e tjerë, më për rrët ljumeve kuptohet, edhe do menin se cili habitat i kodojt e veçanta të cilat edhe dëshmojnë që i përshtatën kushteve natyrore. Tek me. Po. Sigurisht edhe prerja e pyjeve e këtë sonë gjendjen shumë, për sidomos të këshpendët. Qka keni ndërmarë rrëth kësaj qështje? Për ata që nuk janë në djeni, në Kosovë janë dy parqe komptare, aktualisht, dhe janë disa kategorit tjera të zonave të mbrojturat, e cilat instituti e ka për detyrë ligjërisht për bërë monitorimin e tyre dhe biodiversitetin brenda tyre. Sepse këto është shquen me vetë faktin që janë zonat e mbrojtura, dhe të shquen me vlera ma të larta të biodiversitetit. Dhe tash sa i përket qështjeve cilat ju po ingritni, brenda zonave të mbrojtura ka pronar cilat kanë pronat e tyre pjora aty. Dhe pjesa tjetër që është pronë publike menagjohet në një mënyrë pak ma ndryshe, por në kuptimin e pronave private duhet kemi kujdes edhe njëse institucione. Qëfar ndonë në këtë rast? Ata pronarë të cilët janë, kanë pronat të tyre brenda parkut, me leqë kanë të drejtë në një sacit të caktuar të masës drutnore të amarin për nevojat të tyre familjare, dhe tash, duke dashë me u përgjigj në pytin e juj, Institutin Natyres monitoron edhe këtë proces. Përveç që jemi antartë komisioni, do tëtë në artimin e raportit dhe qka lejohet, qka nuk lejohet në këto raste të bëhet brenda zonave të mbrojtura dhe si t'i dalim në ndim populates dhe mos të mbeten ata anash, atër ne bëjmë edhe monitorimin e procesit, aktivitetit, mënyrës, se zbatimit e planit për pastrim sanitar në kuadrë të zonave të mbrojtura, dy parqeve, parku të Sharë dhe parku të Bjeshkëve të Namura, të cilat e kanë për detyrë të bëjnë në totë qështet e administrimit dy parqet, dy drejtorit e parqeve, të njëra që është në Prizren dhe tjetra në Pej. Institutin Natyres monitoron edhe këto qështje dhe asë edhe një prerje nuk mund të lejohet, do të unë nuk mund të them që s'ka ndo një lëshim në ndo një rast, por në të shumë të në rasteve do të monitorohet dhe nuk bëhet prerja pa kriterë pyjeve, vetëm si pas regulave që shkone për mes drejtorisë të parqeve përmenda. Dhe tash kemi bëhet disa vizita monitoruse aktualisht në gjatë kësa jave. Në javën e kalume kemi realizu vizit në parkun e Sharit, kurse në këtë javë ka qenë vizita në parkun e Bjeshkëve të Namura, dhe kemi vrejt që situata është përmirësuar dukshëm në kuptimin e prerjeve të pyjeve. Si mund të spjegohet kjo? Zyrtarët e parqeve janë të kujdesshëm dhe janë të vetëdijshëm në përgatitjen e dokumentacionit, dhe të thotë për palet e cilat tash kanë prona dhe bën kërkesa për me pas masën drunore që ju takon. Dhe në anën tjetër, populata gjithashtu ka ardhurit e ngritjave dijes e tyre në kuptimin e ruajtjes së vegetacionit pyjeve,
sepse është për të mirën e tyre shumica nga ta jetojnë aty. Dhe prandaj këtë ngritjet e vedijes nga ana popullatës dhe punën e institucioneve sipas legjislacionit dhe rregulloreve ligjeve të cilat i posedojmë ne si institucione, unë shoh si një pikë shumë të mirë, se diçka shumë pozitive, të cilat po them, i kam çështjet e freskëta, qysh nga java kaluam edhe tani. Sigurisht është gjë shumë e mirë, e cila mos prerja pyjeve, sepse edhe shkakton dëmin në pamje, në bukurinë natyrore, por edhe shpendët shtektar i largon nga vetë qëndrimi. Natyrisht që po, sepse disa shpez habitate kam pyllin. Sigurisht. Ekspertet e din këtu, po dhe të tjeret dhe të edhe të gjithni. Një çështje tjetër që mendoj që është më rëndësi të potencohet këtu, Ligatina e Ensit është një zonë e mbrojtur, është ekskluzivisht zonë e cila është e rëndësishme shumë dimensionale, dhe që është habitat shumë i rëndësishëm i shpezve. Pse? Për arsye sepse ata shpezet e kanë një mënyrë specifike të jetës. Shpezet kërkojnë kushtet e varfëshme klimatike, ushqim, për të më mujtë me i zhvillu aktivitetit të tyre jetësore, qoftë rritjen, zhvillimin, shumëzimin e tjerë, dhe më thonë kërkoj një habitat specifik. Ligatina Ensi të ofron kushtet e tila, qoftë në kuptimin e ofrimit të burimeve natyrore, resurseve natyrore, dhe më thonë, se është krejtësisht, nuk e din, ndoshta shumica nga jo e keni pash, zonë krejtësisht me ujë, tona herat që ndronë me ujë, dhe prandaj është zonë e cila tash është habitat konkretisht i ornitofaunës. Në këtë pjesë mendohet që përveç llojeve të cilat rriten vazhdimisht aty, ekzistojnë edhe lloje të cilat shtektojnë, do të thotë vinë nga ana veriore e vendit, pushojnë në Ligatinë e Ensit dhe pastaj vazhdojnë. Ne mendojmë në bazë të hulumtimeve dhe vizitave në teren që kemi pas dhe takimeve që kemi pas me ekspert vendor dhe jashtë vendit, që ata shkojnë në drejtim të Greqisë. Dhe me thanë, në vitin 2015 ishim në Selanik dhe kemi diskutu dhe tëtë mendojt që i kalojnë. Dhe tëtë Kosova, vendi ynë, ofron mundësi për rritjen e llojeve këtu, por edhe llojeve migratore të cilat shtektojnë, vinë, pushojnë dhe vazhdojnë tutje. Kthehemi tek fotografitë. Ka pas ditë që keni qëndruar me ditë të tëra për me nxjerr një fotografi të bukur ose me prit një shpend shtektar? Ajo është një fakt i pashmangshëm. E dinë edhe Valmiri, e dinë edhe gjithë fotografët e jetës së egër, cilët mirën me këtë lëmbi të fotografisë, e cila është njëra ndër llojet e fotografisë më të vështira për të realizuar. Sepse çdo ditë që je në teren, kur ajo kërkon mund, kërkon përkushtim, po sidomos durimi është çështje thelbësore për nxjerrje një fotografi. Kemi pas raste, ndoshta edhe 3 orë, 4 orë, kemi nejt një vend për të nxjerrë ose prit një lloj shpendit ose për të prit me fotografu diçka veçantë ose ndonjë lloj shtektare. Po ju Valmir? Njëjtë. Si që potenciali dhe Luli dhe thotë që ndoshta ndaj herë duhet për kohë të gjatë me prit me fotografu e ndë një lloj më të veçantë ose për me nxjerrë ndonjë fotografi të mirë, se jo vazhdimisht realizojmë domanë fotografi për shema të mira. Megjithatë, në shumicën e rasteve, duke po që kemi një biodiversitet mirë dhe duke dalë shpesh në për teren, tash një performe dhe kemi mësu ndoshta edhe vendet se ku mund të nxjerrim shpesh, ndoshta në cilën kohë, në cilat hapsira dhe ndoshta edhe në cilat pemë apo kupton më shpesh ato shfaqen, pushojnë ose ushqehen, edhe një performe pak nga përvoja na është lehtësuar që sesa një herë e kemi më të lehtë edhe realizimin e fotografive. Dhe jemi krejt në fund të minutave, dhe krejt për fund doja me të pytë për gjithë shikuesit që dëshirojnë me pa këtë ekspozitë e cilat të premten do bëhet hapja, na të rego në Prizren dhe detajet më të holseshme. Si që cika dhe me heret, ekspozita kushtuar shpendve migrus, faktikisht dita shpendve të migrus shënohet në të shtunën e 2 tetorit, po për disa shkoqe objektive dhe kohës, kemi shty për 5 nëntor. Kështu që, si që cikam fillim, hapja do të bëhet me 5 nëntor në ora 13 në Prizren. Gjo që shfrytëzoj rastin me falenderu Komunën e Prizrenit për mbështetje, Drejtorinë e Kulturës Komunës Prizrenit për mbështetje, Kompaninë Vëzërit e Bashkuar, cilët janë non-stop për kras të aktiviteteve tona, si në ekspozitë, si në
ekspedita ndryshme në për Troje. Kështu që gjithë ata që janë të interesuar që të marrin pjesë në që të marrin ose të vizitojnë ekspozitën, ajo do të jetë hapur që nga e premtja arshme në ora 13 deri të dielën në orën 20 në mbrëmje. Lokacioni i vendit? Lokacioni i vendit? Po lokacioni i mbajtjes ekspozitës është afër xhamisë Sinan Pashës në Prizren. Është ajo pjesa e platos ku vite më herët është mbajt ajo dokufesti nëse zgaboj, në atë pjesën si amfiteatër që është me disa shkollë, në atë pjesën aty kemi vendosur. Për gjithë ata që dojnë më shumë vizitu, informatat i kemi dhënë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ju kishim sot në intervist. Ne ju urojmë shumë fat dhe suksese. Faleminderit e juve për mundësinë dhe mbështetjen e vazhdueshme. Jeni të mirë sa orë në ekspozitë. Faleminderit shumë edhe sukses.